Falemndrime dhe lavdrime t'i takojnë madhnisë Allahut, që është një dhe përveç ti tjetër s'ka, atë e falemndrojmë dhe prej ti falje edhe rahmet kërkojmë. Allahun e falemndrojmë për Kur'anin që zbriti dritë për njerëzimin, për të ndriçu mendjen e njerëzve. Allahun e falemndrojmë që zbriti Kur'anin dritë për të ndriçuar mendjen, zemrën, dynjan tonë dhe ahiretin tonë. Kurani pa dyshim se është një dritë në të cilën Allahu e ka zbritur, na ka zbritur neve si ummeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam për ta gjetë rrugën e vërtetë, për ta mësuar qëllimin e jetës tonë dhe për ta arritë kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala në këtë dynjë edhe me dalë façëbardh në ditën e kiametit. Kurani është dritë. Pastaj plotësim dhe sharrim të kësaj drite e ka dërguar Allahu subhanahu wa taala Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, udhërrëfyesin e njerëzimit, që ne i çojmë salavat e pejgamberit alaihi salam, familjes tij, shokëve tij dhe gjithë atyre që ndjekin në rrugën e tij deri në ditën e kiametit. Besimtar të ndershëm, nga ky Kur'an buron një ajet i parë që ka zbritur në Kur'anin famëlar, e cila ka të bënë me diturinë. Dhe jo rastisht ne sot komentojmë fjalët e Zotit subhanahu wa taala dhe porositë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me një vlerë të madhe dhe me një adhurim të veçantë. Ajo është kërkimi i diturisë. Edhe këtë e bëjmë me rastin e fillimit të vitit shkollor, ku pas një pushimi tre mujor, fëmijët e tanë rikthehen në për bankat shkollore, dhe ato janë emaneti ynë, e vladi jonë është emaneti ynë, dikush e qonë fëmijën në shkollë fillore, dikush e qonë në shkollë të mesme, dikush e qonë në fakultet, dhe krejt qëllimi jonë prej këtimi mberit në këtë ditë gjumasht, që ne të ngritim një vlerë të madhe ndaj fëmijëve tonë, ajo është mbjellja e diturisë në mendjet e tyre, për me ngrit vlerën e moralit me dituri, dhe e treta për me ngrit besimin me dituri. Qëllimi i shkollimit nuk është qëllim diplome, nuk është qëllim qallëmi, por kërkimi i diturisë është qëllim i ngritjes së besimit, është qëllim i ngritjes së vlerës më të madhe shoqërore, edhe tek Allahu me qenë ngritur ngritjes së moralit, dhe e treta me arrit sa më shumë dituri e ke rritur dritën në zemrën dhe në mendjen tënde para madhnisë Allahu subhanahu wa taala. Prandaj ky proces është shumë i rëndësishëm i jetës së vladit ton, sa është ndriçim i procesit të mendjes dhe shpirtit. Dhe kërkimi i diturisë është obligim për çdo besimtar që ka besuar Allahun, edhe për çdo prindër ka obligim me eduku fëmijën e tij dhe me shkollu fëmijën e tij. Elusim Allahun e madh që ky vit të jetë vit i dritës së evladëve ton, dhe evladi jon të arrijnë sa më shumë dituri edhe të ngrit vlerën e besimit dhe vlerën e moralit në jetën e tyre. Dhe formula e vetme e përparimit të besimtarve është rikthim në ajetin e parë. Padyshim se Allahu Azza wa Jall këtë ajet e ka zbrit të parin Kur'an. Një kategori e njerëzve këtë ajet e qesin të fundit në praktikim. Ky ajet, ikra, lexo, mëso, studio, është i zbritur i pari, se njef Zotin tanë pa dituri, zdin mu falë pa dituri, zdin me besu Allahun si që meriton pa dituri, se njef Muhammed a.s. pa dituri, si njef regullat e vlerës dhe moralit pa dituri, përndaj me keqardje tham një kategori e besimtarve e kanë qitë këtë ajet në fund, kjo ajet du tjetë në fillim, jo në fund. Dhe kjo është prioriteti dhe formula e përparimit dhe ngritjes e shoqërisë tonë, ku përcaktohet ardhmëria e gjeneratave të ardhshme. Edhe kriza më e madhe sot
është kriza e vlerës e diturijës, pak tri na shofimi me libra në dorë. Në fakultet, shkon, me një fletore, ndoshta edhe nuk ka fletore hiç, prej në fillim dhe deri në fund. Pak prej studentve tonë kanë bibliotekë në shtëpitë të tyre. Por sot me keqardhje, trit dhe fëmijët tonë, dhe nxënësit tonë, dhe studentët tonë, shumica marrin informata jo dituri. E prandaj është shumë rëndësi që ne si prind, duke fillu prej fëmijëve të vegjel, e aty në veçka në shkollë fillore, e në të mesëm, po dhe në fakultet, mi stimulu ma tepër dhe me ngrit këtë vetëdije më të lartë me ba, se kërkimi diturisë është adhurim, është ibadet i veçantë që Allahu e ngrit atë njëri dhe atë shoqëri ku ka dituri dhe ku ka dije. Dituria është dritë në të cilën njëri ku ka dritë hec ma shpejt, ku ka tërësën hec. E prandaj rruga për në gjennet, rruga me letë për në gjennet, rruga me mirë për me njofë Zotin është dituria. Edhe kështu ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ku shkërkon diturinë, kuptim të hadithit, men selet e tariqan e ilmi, se halallahu tariqan ilë lëgjenne. A i cilë ndjek rrugën e diturijës, Allah ja letëson rrugën e gjennetit. Përëndaj rruga e diturijës është rrugë e gjennetit. E a i shka s'ka dituri, e ja kam sy gjennetit pa dituri, se në mërin asë njëherë në gjennet pa dituri. Falem, ennehu la ilaha illahu. Allahu i madhë përna urdhënë dhe përna thotë falem dhe mëso dhe dije se nuk ka zot tjetër pos ti. Dhe thotë me dije njofim zotin tonë. Mësë të mburët dikush me informata se ka shumë informata, a nuk e ka dije në bazë ndaj parimeve të një shmëris ndaj Allahut. E pastaj sa ma shumë që lexon e bëhet ka dituri edhe të shkencave të ndryshëm edhe lëmive të ndryshëm do tjetë në shërbim të vetit, familjes dhe shoqërijës me qëllim apet për përsëris me tre qëllime kryesore e para se kërkimi diturijës është ibadet e dyta me ngrit vlerën e moralit dhe e treta me ngrit vlerën e besimit dhe takvallokit të Allahu subhanu wa ta'ala. Prandaj, dituri, moral dhe besim janë komponentet që duhet i ketë gjdo i ri dhe gjdo ere. Porosi për prindrit një kujdes më të madhë të veçantë se duhet me qenë lidhshmëri. Kur kush vetë vetijut nuk kush boj me qëmë, ka shku janë me këteb, janë shkollë fillore, në të shmesme, në fakultet, në magistratur dhe ka vazhdu. Asë një fëmi vetë vetjut nuk ja ka njësë, po prindje ka marë e ka qënë shkollë, e ka qënë me këteb, e ka qënë fakultet, e ka qënë studime jashtë. E prandaj ajo lidhja du tjetë me streshit. E para me sprindit, mi dhonë shumë vullnet, dhe mi dhonë vetë dijet lartë fëmijës, mi abo të dashur ilmin dhe titurien. Prindi, e dyta, a i që ka konsumon dhe ardhëmëria është në durët e trive tonë, që ne du të instalojnë atë dituri dhe të imsojnë atë trite tonë me dituri është në pytje fëmija. Prindi, nëmër 2, fëmija, dhe treta, ku i qojmë na? I qojmë të mësust, i qojmë të profesor të tonë të ndershëm, që kanë vlerën më të madhe të shërbimit të shëqërijës tonë. Pra në dhe kur të i thush dikujna mësus, e ka peshen e madhe në fejë. Kur të dush dikujna profesor, e ka peshen e madhe. A i qili e qënë, e manetin në vend, se ti a jep madhin më të shtërejt në zonë, ja qënë profesorit, mësusit dhe ashtë më radhë. Ja qënë fëmijën tanë, ata që e ki mës të afërmi në shpirtin tanë. Pra ndaj është shumë rëndësi që me pas përparim, me pas zhvillim shoqëria jonë, mështë jam synë dikush pa dituri dhe pa e qenë koordinimin e mes treshit prindit fëmijës dhe mësusit me profesorin. Prandaj, është shumë më rëndësi me instalu që
kur ti transmetojmë fëmijëve tonë vlerën e diturisë se të shkojnë në shkollë, më ia bën të dashur shkollën, jo më mërzit sa të shkojnë në shkollë fëmia. Më kujtohet vitet e hershme, gjatë pushimeve verore, jenë mërzit shumica e nxënësave me shku në shkollë, me nxi kam prit me fillu viti shkollor, sot mërzitën me shku në shkollë. Atër jenë mërzit për me shku, kam pas, me nxi me malle kam prit shkollimin. E sot, pse, se jenë servu disa sende, në thojza thamë, më me vlerë, dikush ka instalu diçka më shumë. Ka disa prind, kujdeset shumë për fëmijën me hunç në karrike para kompjuterit me lujt gjithë ditën në lojna. Dhe ka shumë smundje, kujdes, shumë smundje të fëmijëve të vegjël, që i lanë 5 orë para kompjuterit. A është e dëmtu, a është e mytë fëmijën. A është lloj kanceri. Sa e mëson Spider-Manin, e mëson filmin tjetër, edhe i lidhët 24 orë fëmijëve vetëm ajo, dhe që aty e gjenë pushimin e vetë. E kur je, o babi ndershëm, kur je ti në gjendje me unë që fëmijën me ekë qafës, se fëmija për ahatohet me dollojna për para pjaqet, pjaqet kompjuterin, për i zatë Allahit, unë që fëmijën tanë në shkollë. Banje të dashëm, lojen më të mirë librin, në të mësën fëmija jatë. I sukseshëm është ai prind, i cili në këtë kohë të fitneve, ja banë të dashur librin fëmijës vetë. E prandaj, ti transmetoj shfëmijën vlerën e shkollës dhe vlerën e dijes dhe shijen e ambëlsirës të ibadetit. Ti prind, si bab, sidomos me fëmijët e vegjël, instalo vitamina të shumët për me dash diturien fëmija jatë. Kur të shkon në shkollë, jam e kajtë. Po me nëzit apret që të shkon në shkollë të hungjët para mësusit, mësusit ose profesorit. E dyta, porosi për prindin, për i zatë Allahit më sluj që u lirove se shkojt 6 orë, 7 orë në shkollë edhe unë jam rahat për i fëmijës. Po, jepi kohë dhe vëmendje fëmijës deri sa të hinë sistem të kësajna. Se një fëmijë cili shkon dhe vjen në shkollë edhe nuk ka ndryshim të diturijës, nuk ka ndryshim të sjelljes të moralit, nuk ka ndryshim të edhe të besimit, atër ti ki problem me fëmijën tanë, ti se ke adaptu, ti se ke sistematizu aty ku duhet fëmijën tanë. E prandaj, jepi kohë dhe momendje fëmijës, deri sa të adaptohet në te. Ule para dritës më të madhe para diturijës, ajo shkolla dhe studimet. E treta, mi kushtu, disa prind i hikin përgjithsis dhe kanë qef me lanë, shpesh herja qesë mi na fajnë, profesor dhe mësusit se fajet janë reciproke. Ka dikush atje, dikush to. Mirë po kur ka koordinim me prindit, që ti një vjetë dhe kur nuk interesohesh për fëmijën tanë, kur nuk shkon mbledhje prindore, kur nuk interesohesh a mëson as mëson, kur nuk e vetë mësusin apo profesorin për fëmijën tanë, atër çfarë vlere kiti? E prandaj, me pas kohë të veçantë dhe vëmendje, që mja te i kalu vështirësi dhe sfida që i ka fëmija jot, është pej përgjësijës, mi ndimu në sistem, me hynë në sistemin shkolor, fëmija tamam me kuptu dituri. Dhe pa lidhjen e treshit është vështirë, fëmi, prind, fëmi dhe profesor të koordinohen sendet. Prandaj, kjo është formula e përparimit ton dhe ngritjes e shoqëris ton, ku dhe të përcaktohet ardhëmëria e besimtarve dhe e shoqëris ton. Pozita ma e lartë në shoqërin ton, janë profesorët, janë arsimtarët, të cilëve ja u kemi besu këtë emanet, edhe ata duhet me qu këtë emanet në vend. Në do të porosi për prindrit, me pas kujdes ndaj fëmijëve, mi avë bëtë të dashur. A më porosi edhe për profesorët dhe për mësust. Jo me shku me marë rogën dhe me ka përsy ditën me edhe ato me telefona në orë të mësimit. Gjdo humbje e minutit dhe kohës, gjatë ligjerimit, të cilët nuk ja qojnë emanetin në vend, mi jamësu matematikën, mi jamësu biologjien, mi jamësu geografie, mi jamësu e kutadion shkencët e nërishëm, kërimi me lip hakë në ditën i kiametit ata të cilët dalan, fëmijët e tonë sakat dhe qorë. Dhe ne kemi generata të shumë ta në gjami këto, për edhim shumë mirë profesorët në të kaluarë dhe profesorët e sodit. E dim notat e sodit si mirën dhe i dim notat e të kaluarës si jenë marë. Me intervenim peshe letosh me marë.
peshqe me marë me merit në vlerën tënde, në vlerën e kokës dhe zemrës tënde. E prandaj, me fakultet që nuk din një lutje me bo, me fakultet i cili nuk din shkrim, lexim bashmir, me fakultet i cili një muj asnjëherë nuk lexon kur gjo, nuk na duhen neve asi. Neve na duhen ata që bojnë shprehi leximi. Neve na duhen ata të cilët instalojnë dritë sa më shumë. Kur të shkoj te mjeku, mos dyshoj, a është mjek i mirë ai keq. Kur shkoj te mësuesi, vallaj që ky më ka mësu. Edhe ne i dim mësuesit tanë që na ka mësu, cili ka qenë më i veçantë për neve. Ai cili na ka dhënë hakin, ja kemi dhënë hakin. Ai që nuk na ka dhënë hakin, nuk ja kemi dhënë hakin as mësimit. E prandaj kemi me lip hak mësuesve dhe profesorëve tanë, që gjatë orarit mësimit ata nuk e dhënë hakun fëmijëve tanë. E prandaj ata janë më të ngritur dhe më të privilegjuar. Edhe kanë shpërblim shumë të madh tek Allahu. Jo shpërblim të rrogës. Jam të folë shpërblim të Allahu. Ata që le mësojnë sa është ibadet, më ta mësu fëmijën dikush shkrim lexim është ibadet. Dhe kësi argumente ka shumë prej Kur'anit edhe prej sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Fat Allahu Kur'an, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasul. O ju që keni besuar Allahun, jemi të fol për mësues dhe profesor që janë besimtar, që ka thon shahadetin, që kemi në mesin ton, thot la takhunu Allaha war rasul. Mos tradhoni Allahun dhe pejgamberin. Wa la takhunu emanatikum, dhe mos e tradhtoni emanetin tuaj. Atëherë na ta kemi besu, ta kemi dhënë emanet e vladin ton, o ti mësues dhe profesor i ndershëm, mos tradhto emanetin që ta kemi dhënë. Mësoj fëmijën ton ashtu siç meriton dhe e kije obligim dhe borç ta mësosh fëmijën. Duhet të dim që dituria dhe edukata janë të lidhura ngushtë njëra me tjetërën dhe se kuptimi i plot i diturisë është me pas terbije. Sot pse ka humbur terbija në mesin e trive ndaj gjenerata më të vjetër dhe në përgjithësi? Pse sa mungon dituria? E kanë thonë ulemaja e terbije nisful ilm. Dituria është gjysma, terbija është gjysma e diturijes. E ne mësojmë për me ngrit vlerën e moralit dhe me pas terbije. Ne mësojmë për me mësue fejën e Zotit dhe hakin ndaj Zotit dhe ndaj njerëzve. Ne mësojmë kur të bëhesh mjek, mu bë mjek i sinqert, tregtar i sinqert, zanatxhi i sinqert, hoxhi i sinqert. Krejt senet me qenë në shërbim. A mo kitë këto punë, mu bë doktor, a ka mundësi mu bë doktor rastisht apo du dituri? Jo, dituri. Ti kur të shkosh që je smut, ku shkon? Te doktori më i mirë, specialisti më i njohur, kardiologi më i njohur, pse? Sa ai ka dituri për këtë punë. E neve po na mungojnë kësi kuadra të strukturave të ndryshëm. Prandaj ne kemi nevojë me pas gjenerat dhe ardhmëri dhe tri dhe fëmijët tanë me qenë njerëz suksesshëm. Vallahi nuk mundet të mukoni suksesshëm pa dituri. S'mundet me pas terbije pa dituri. S'mundet me njoft Allahin pa dituri. S'mundet me pas lumturi pa dituri. Dhe s'mundet mukoni suksesshëm asnjëherë pa dituri. Kodi i suksesit dhe drita jote në dynja dhe në natën e vorit është dija. Dija është dritë e cila ta ndryqon urën e siratit, ta ndryqon natën e vorit, ta ndryqon ftyrën. Allahu po thot i ngris ata që kanë besu, wa utul ilme darajat, edhe ata që kanë dituri. Allahu diturien për përmen, në fillim tham, ajeti i parë nuk ka zbrit më falu, asa gjëra, as lufton në gjihad fise birira, as jeb zeqat, as shkon haqëllëk, ajeti i par ka thonë, ikra lexom sa. Ky ajet është i par, mëse qitë për mas, qitë për para këtë ajet. Edhe, mëse është fillimi vitit, atër du të me restartu une prej vetit me fmitemi, po dhe ju që i kini fmi, me instalu këtë adhurim, se vëllahi, aj që edukon, dhe e shkollon fëmijën e vetë, e ka kry një emanet dhe një ibadet të veçantë, se kërkimi i diturisë është vajib për çdo besimtar që ka thonë shahadetin. Pse duhet me qu dhe me kërku dituri? Ka shumë përgjegje që vinë nga Kurani dhe nga Suneti. Pse dituria? Se dituria i paraprin fjalës dhe veprës, është për para. Një njeri që flet
janë ngriungrit që thojnë kanë e palidhje, fjallën gjuhën e ti që Allah e ka dhanë për komunikim, po nuk flet duke bazuar në mendje në shnosh dhe në argument dhe në dituri, ajo fjallë është palidhje. Çka është fjalla palidhje? Nuk e lidh me çka? Nuk e lidh me dituri. Atëherë, Allahu këtë gjuhë që ta ka dhanë për komunikim dhe me fol, ta ka dhanë me fol fjallën më të mirë, fjalla Zotit, fjalla pejgamberit, fjalla cila ka bazë në argument. E dituria është para fjallës. Ti që flet, i filani shumë palidhje folke. Pse palidhje? Sa është gjahil, një qmendët, një njëri pashkollum, një gjahil që flet në mënd fejes, një doktori cili jep një diagnoz, a, që nuk ka diturin medicin, ta merë në qaf shëndetin tanë, një njëri cili flet për fej, ta merë në qaf fejen të dëvjan, fe eftu bi gajri ilmin, fe dallu e dallu. Përndaj, pse dituria? Se dituria i paraprin fjales, dhe dyta, rezultat, i paraprin edhe veprës. Prandaj fjala dhe vepra duhet të jetë e bazuar në çka? Në dituri. Pse ju këtë keni ardhur në xhumë sot? Pse dita e xhumës është e veçantë? Idha nudiya lis salati li yawm al jum'a fasau ila dhikrillah. Kur t'ju thirr juve ezanin në ditën e xhumës, ngutin ju në përmendjen e Allahut. Allah i po na thirr. Dhe ne nuk kemi ardhur rastësisht këtu në këtë punë me vao. Kjo është ibadet, këtë vepër. Këtë kryrje të emanetit Allahut, kemi arë me falë gjumon, me qka, edhe formën adhurimit, edhe gjumas, edhe të namazit, veprën e bajmë, me dituri, se Zotin në ka thonë, se në ka thonë për nga mberi, ale i selam. Pra ndaj, dobija e dituris, dhe pse dituria, se dituria i paraprim fjales dhe veprës, dhe gjdo vepër, dhe gjdo fjalë, pa dituri, është batil. Gjdo vepër, dhe gjdo fjalë, pa dituri është batil, është devijim, është gjahiljet, është shkatrim. E prandaj, Allahu këtë fej dhe këtë Kur'an e ka zbrit drit që nuk mund është me hecë për para pa vlerën e diturijës. E dyta, dituria e sjell bereqetin e kësaj bote dhe sjell bereqetin ahiretit. Do të të kushdon bereqet, është pa tjetër të rikthehet ajetit parë. Është pa tjetër të shton dituri. Pse? Se Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, që është në Kur'an, Rabbi zidni ilma, lypi pi Allah, to Allah shton ma diturien. Pash Allahun, kure ke bo këti dua, mi thona Allah, shton ma diturien. Allah i ka dhon aftësit caktu me se cilit, dikush ma shumë, dikush ma pak, dikush me një herë mësan, dikush du dy herë me mësu, po që ajo sakrifica dhe mundi, sa ma shumë, dikush e ka bitis hafëzlëkin për një vjetë, dikush për dy vjetë. Po të dytë kanë dalë hafizat Kur'anit. Po hoqë këtë dy vjetë, po më kjo ka lezu ma shumë. Kjo ka sakrifiku ma shumë. Edhe ka shpërblim të Allahu. Kjo e ka rritë, edhe kjo ka shpërblim të Allahu. Qka është qëllimi? Me rëndësi është me mri knatësinë Allahot. Në përmjet diturijës, Allahot cjellë ty bereqet në këtë botë dhe cjellë bereqet në ahiret. Pra ndaj kush donë me shtu bereqetin, le të ashton diturien dhe le të thot dhe le të kërkon ndim prej Allahot, se ka njerë mundohë së të dush, a mos i më stalut që Allahin të blokon. Po dush me lutë Allahin që më të qelë krahërorin e zemrës gjoksin, edhe më të qelë mendjen që Allahin më të ba të dashur edhe të letë për me kuptu ti mësimin, studimin, profesionin që e kiti. Lutë e Zotin, të ndimon, e pra ndaj dituria s'jelë bereqetin, dhe mas gjithë sakrificës dhe lutjes që e banë, Allah t'je bereqet në këtë botë dhe në ahiret. E përmenëm se dituria nuk është për se cilin kush dënë. Dituria është obligim për se cilin. Talebul ilmi faridhatun li kulli muslim. Kërkimi diturijës është obligim për çdo musliman. E pastaj dikush më rinë ma shumë e dikush ma pak, thashaj është, kaderi Allahot, përcaktimi Allahot, po është ti me rëndësi me dhonë mundin tanë dhe me sakrifiku, me dhonë gjuhdin, për pjekjen tënde, me arrit dituri në rrugë të Allahot, subhanu wa ta'ala. Dituria nuk është një moment, së kur namazi, haqin një herë njëtë e kemi farz, namazin e kemi 5 herë në ditë,
agjerimin një herë, një muaj, një vjet. Dituria kërkon përpjekje dhe angazhim dhe sakrificë. Vazhdimisht, prej në momentet e para të jetës që fillon shkollën, deri në fund të jetës duhesh me kërku dituri. Deri në momentet e fundit, e mbas të asajna dhe t'jesh i ngritur të Allahu subhanahu wa ta'ala. Dituria të rendit në radhët e dëshmitarve të Allahu, shahid Allah, ennahu la ilaha illahu. Se nuk ka dëshmitar, Allahu është që s'ka Allah tjetër pos ti. Melaqet, wa ulul ilmi dhe djetarët, janë dëshmitar. Pse s'ka thonë gjahilat, pse Allah i ka ngritë dhe ka thonë heljestemi lëdhine ja'lemun e vëllëdhine la ja'lemun, a janë të barabart ata që kanë besu dhe ata që nuk kanë besu, nuk janë të barabart. La jestevun, djetarët janë njerës të ngritur që Allahu i ka ngritur në shkallët më të larta. Jërfa Allahu lëdhine amenu, ata që besuan Allahun, wa utul ilm, jërfa Allahu i ngrit ata që besun dhe kërkun dituri, Allahu i ka ngrit ata. Prandaj, mës të harojmë për këtë adhurim të veçantë, po të përgatitim i ne dhe të përgatitim fëmijët e tonë, që të instalojmë këtë vlerë më të madhe, këtë ibadet të veçantë, se nuk ka përparim dhe nuk mund të arrish kënaqësinë e Allahut, dhe nuk mund të mësosh fenë e Zotit, dhe nuk mund të bëhesh mjek i suksesshëm, psikolog, pedagog, profesor, pa ju kthy librit. Prandaj, adhurim i veçantë është leximi, sakrifica, mundimi, jo i një momentit me lexu një orë dhe me ndal, po tan jetën vazhdimisht sa më shumë lexon, aq më shumë ngritesh tek Allahu, aq më shumë çtohet bereqeti në këtë dynjë dhe aq më shumë çtohet shpërblimi në ahiret në ditën e kiametit. Elusim Zotin e Madh që treshi prindi, fëmia dhe ata që mirën me arsim, profesorët, mësuesit e tan, këtë emanet ta çojmë në vend, pasi që Allahu na dha evladin emanet dhe dritë e syve ton, fëmijët e ton mos i lëm rrugaç, mos i lëm pa dritë, mos i lëm të verë bërçar, po t'i bëjmë nxënësa të suksesshëm, të bereqetshëm, dhe ardhmëria dhe shteti i suksesshëm është shteti të cilën ka dituri dhe ka shkencë dhe ka mësim. Elusim Zotin e Madh që këtë ibadet të veçantë të kërkimit e dituris, Allahu të na ban të dashër neve sëpariherë, dhe të ngritim vetdijen tonë dhe të instalojmë të rinia jonë dhe të fëmija jonë. Elusim Zotin e Madh që në përmjet dituris të njofim Zotin që meriton nja dhe të adhurohet asushi që meriton dhe të largohemi nga shirkijatet. Në përmjet diturijës të ngritim vlerën e marrës, të ngritim tërbijën tonë, të ngritim moralin tonë dhe të ngritim besimin tonë dhe veprave tona. Elusim Allahun e Madh që Allah të na jep sukses fëmijëve tonë dhe mësuzve dhe profesorve tonë. Allah të ja ti ban ata që ta qojnë manetin në vend. E kulu kauli hadha wa staghfirullah li wa lakum li sa'il muslimin fa staghfiruhu inna wa tawabur rahim wa akhiru dawanan alhamdulillahi rabbil alamin.